Përshënditin dhe së dashur. Unë jam Rino Qullopiku, mësimdhënës I lëndës së gjeografisë. Ne sot do të jemi bashkë me lëndën e gjeografisë klasa e 8, njësia mësimore, Afrika, Jugore. Rezultatet të nxënit për temën mësimore janë analizon pozitën gjeografike dhe lidhjet komunikative të Afrikës Jugore me pjesët e tjera të Afrikës dhe kontinentet e tjera të botës, arsyeton dhe lidhjen mes pasurive natyrore me strukturën e ekonomisë së këtyre vendeve, përshkruan veçoritë ekonomike dhe shoqërore të Afrikës Jugore dhe analizon gjendjen ose strukturën e popullsisë në të kaluarën dhe lidhjet me të tashmen e Afrikës Jugore. Tipi I orës mësimore është zhvillim. Afrika Jugore, pozita gjeografike dhe veçoritë natyrore. Regjioni Afrikës Jugore është një region gjeografik I cili përmbledh shtetet të cilat gjitha shtetet pra që shtrihen nën paralelin 10 gradë të qersisë gjeografike jugore. Pra është një region që përmbledh gjitha këto shtete. Ky region ka 14 shtete që me sipërfaqe të përgjithshme prej 6.572.504 km katror. Në pjesën perëndimore të regionit dhe në pjesën lindore dhe jugore, I tërë regioni lagët nga ujrat të oqeanit paqësor e ujrat të oqeanit Atlantik dhe oqeanit Indian. Pra, Afrika Jugore në bazë të pozicionit gjeografik që ka, dalje së gjerë në det, ka një pozitë shumë të përshtatshme gjeografike, edhe pse në pjesën periferike të kontinentit afrikan. Pozita gjeografike e regionit të Afrikës Jugore është zvogluar me hapjen e kanalit Suezit, pasi që është shkurtuar rruga detare, do të thënë, në gjitha komunikacioni u jorë zhvillohet tash përmes komunikacionit Suezit, mirë po, I është rikthyer në periodat e shkurta kohore, kur kemi pasur kriza në kanalin e Suezit. Pra, regioni Afrikës Jugore ka marrë prapë rol qendror për shkak të pozitës gjeografike të cilën e ka. Reliefi I Afrikës Jugore është përgjithsisht është reliefi I lartë. Kemi të bëjmë me Afrikën e lartë, sikur në Afrikën lindore dhe në atë jugore, pra kemi të bëjmë me Afrikën e rrallë, e lartë dhe reliefi I saj diferencohet në tri hapësira të ndryshme gjeografike. Pjesën më të madhe të territorit të zonë rafshnaltë nga lartësia 1000 deri në 1500 metër lartësi, në pjesën qendrore të regionit të Afrikës Jugore shtrihet shfuq grupa Kalaharit, është edhe shkretir praktikisht, që me një pamje shkretinore të trash ranore. Kalahari, si shkretir në përëndim, kufizohet me shkretirën e Namibisë, e cila ndryshe një dhe si shkretira diamante për shkak të rezervave të diamanteve të cilat janë zbuluar në të. Në lindje të regionit të Afrikës Jugore, pra në brigjet e oqeanit Indian, shtrihet fusha e gjerë e Mozambikut, pra në pjesën pranë oqeanike, kemi fushën e Mozambikut si tërsi të ullur, të vetëm tërsi të ullur relievore në kuadrat të regionit të Afrikës Lindore. Reliefin malor të këti regioni përbën malet e Drakenit, pra me një lartësi 3.482 metra, nësa në pjesën jug lindore të Afrikës jugut, këto male zbrisin në drejtim të oqeanit Indian në mënyrë shkallëzore. Nga na përëndimore është rafshnalta e cila shkallë shkallë zbret dhe dërësiret bregvetare 30 dhe në 120 km. Pra në shumë në përgjithsi kemi të vend me një relief mjaft ndryshushëm, e cili për të paraqitën të tërësit të ndryshme relevore. Kemi rafshnalta, kemi fush gropa, kemi gropa, kemi shkretira, kemi ulcira, kemi male. Në më thënë është një relief ku e paraqitën gatiset e gjitha format relevore në kuadrë të një regioni të Afrikës jugut. Klima dhe hidrografia e regionit Afrikës jugore, pra ky region, zona jugore, bregdetare, I këti regioni ka klimë mezëtare, I cila në pjesën e brendshme kalon në subtropike dhe kontinentale duke shkuar drejt veriut, pra drejt klimës ekuatoriale në Mozambik. Hapsira e madhe oqeanike dhe dalja gjerë e regionit në oqean I sjell të rishra të boshme në pjesën lindore të regionit Afrikës Jugore. Pasatët jug lindore I lagën bregdetin e Mozambikut dhe bregdetin lindore të Republikës Jugoafrikane duke sjell sasi të rishjeve deri në 2000 mm. Kjo është edhe zona e të ashtu quajturës mizës CC, cila është një vektor
bartës i smundjeve të ndryshme që karakterizojnë regionin Afrikës Jugore. Era të pasatave velindore janë era të thata në pjesën velindore të kontinent të regionit jugor të Afrikës. Prandaj Kalahari në brendi të zonës bregdetare në pjesën perëndimore kanë shndruar në shkretir për shkak se janë rrymë të ftohta të cilat nuk ndikojnë në avullimin e ujit, përgatitjen e krijimin e rreshjeve duke krijuar në pjesën perëndimore të regionit të Afrikës Jugut, pra dy shkretira, Kalahari dhe shkretira e Namibis, ku sasia rreshjeve është shumë ulët, pra deri në 250 mm rreshje. Afrika Jugore nuk ka rrjet të zhvilluar hidrografik, pra është një region me rreshje të ulta dhe rrjedhimisht kjo reflekton edhe në rrjetin hidrografik, pra ka lumenj të pakt, si lumenj kryesor, këtu përmenden Zambezi, Limpopo, Oranje, Okavango, Vol, por që janë lumenj të shkurtër dhe nuk kanë ndonjë sasi shumë të lartë prurjes ujore. Në të periudhës e thatë, shumica atyre pra e humbin edhe ujin, praktikisht e humbin në shkretir, ndërsa si lumej në kohën kur shfrytëzohen ata për shfrytëzohen për viti kryesisht dhe përdorimin e energjisë, prodhimin e energjisë elektrike. Bota bimore dhe shtazore regionit të Afrikës Jugore është ndikuar drejt për drejt nga klima hidrografia. Në verën tropikal shtrihen savanat, në lindje kemi stepat, në pyjet e palmave në jug, pemët mëzëtare, në lartësi kullosa dhe gjitha këto krijojnë një zonë të përshtatshme për koncentrim të popullsisë. Pra, kemi gjitha llojet e vegetacionit në një hapësirë ku praktikisht paraqiten gjitha llojet e të reliefit dhe ndikimi i klimës ose tipeve klimatike të cilat janë prezente në regionin e Afrikës Jugore, por edhe rrymat ujore të cilat në pjesë rrymat ujore, të cilat në pjesën lindore të regionit sjellin sasi mjaft të madhe rreshje që mundsojnë që të kemi një botë bimore dhe shtazore mjaft të zhvilluar në pjesë të caktuara të regionit të Afrikës Jugore. Ndërsa bota shtazore këtu pra është të përfaqësuar nga antilopa, gazela, leopardi dhe lloje të shumta të shpendëve pra në që përbëjnë në regionin e Afrikës Jugore. Në kuadër të botës shtazore të regionit, që i vetë nga fotografia, më thonë një botë shtazore mjaft larmishme dhe zhvilluar e përbër nga faktorë të ndryshëm. Afrika Jugore, popullësia dhe ngjarjet historike. Popullësia më madhe e Afrikës Jugore, pra janë grupe të ndryshme të popullsisë me ngjyrë, kemi popullsinë bantunite, të njohur si bujqë dhe blegtorë, pastaj kemi bushmanët, otentotët, të cilët jetojnë pjesën pasive perëndimore, pjesët shkretinore, të cilët merren me ekonomi primitive, dhe kemi popullsinë e ardhacakëve të bardhë ose kolonizatorëve, të cilët jetojnë në pjesët më të pasura dhe më të përshtatshme, përkatësisht jetojnë në pjesët xherore, në pjesët e bregdetit jugor, të përshtatura në aspektin të më të përshtatshme në aspektin edhe klimatik dhe ekonomik, pasi kanë vendet të pasura me zi të ndryshme minerale. Kolonizimi i Afrikës Jugore fillon me kolonizimin e Angolës dhe të Mozambikut nga portugezët qysh në shekullin e 15, pra qysh në shekullin e 15 ky region ishte tërheqës për kolonizatorët europian. Që nga shekulli 19 këtu depërton Anglia, pra kolonizatorët anglis, duke u lumtuar dhe duke u kupuar teritore. Dhe dhe në vitin 1891 definuan dhe sferat e interesit në mes të Anglisë dhe Portugalisë, pra praktikisht ndohat Afrika Jugore në zonat e interesit në mes të kolonizatorëve europian, zonën portugese dhe zonën angleze. Në bazë të forcës të cilën e kishin, atëherë, dihet që Britania e Madhe, Anglia, merrë hapësira më të madhe, shifet edhe nga harta hapësirat e cilat, hapësirat Afrikës Jugore që i kanë takuar si koloni britanike, do të thon pjesa më e madhe, ndërsa Portugalia përfshin pjesën e Mozambikut dhe pjesën e Angolës në pjesën perëndimore, Mozambiku në veri dhe Angola në lindje. Dhe kjo shikohet pra sepse kolonizatorët që nga shekulli i 15 deri në periudhën e pas luftës së dytë botërore ndoshta e shfrytëzuan gjitha këto hapësira dhe pasuritë të tyre natyrore duke shkaktuar një diskriminim racial në popullsinë e këtij rajoni. Atëherë shohim që kolonizatorët e ardhur nga Evropa, pra që
shekujt e hershëm. I vënë në kontroll ekonominë e regionit dhe pjesët e pastra me ardhe diamant. Pra, kolonizimi ishte qëllimi i pastër për shfrytëzim të pasurive natyrore, pasi që këto pjesë ishin të pastra me rezervat e mëdha të arit dhe të diamantit. Një popullsi me ngjyrë prej 20.000 personave dhe numri i madh i popullsive meleze, botën tote, bushmane, hinduse, cilën që nga shekulli 19 i nështron pa drejtësive racore, dhunës dhe terrorit e egrë. Pra, edhe sot e kësaj ditë, ndoshta mund të gjejmë format të ndryshme të diskriminimit që janë prezente në regionin Afrikës Jugore. Në vitin 1950, me ligj ndalohet jeta e përbashkët në mes të popullsive me ngjyrë dhe popullsisë së bardhë. Popullsia me ngjyrë nuk mund të punonte në administratën shtetënore, që ishte një padrejtësi e madhe për ta. Mirë po ata, popullsia me ngjyrë shfrytëzoi vetëm për punë të rënda në bujqësi dhe në minjera. Dhe kjo reflektonte padrejtësitë ishin edhe në pagesë, pra popullsia me ngjyrë paguajë vetëm më pak se popullsia e bardhë dhe popullsia me ngjyrë jetonte nëpër rezervate. Jeta mesatare e tyre ishte mjaft e ulët për shkak të punës së rënd, pra zgjaste vetëm 36 vjet. Kjo gjendje drastike ishte në Afrikën Republikën Jugoafrikane. Pra në Republikën Jugoafrikane dhe në Mozambiku kishte padrejtësi ishin shumë të mëdha në krahasim me pjesë të tjera ose me regionet të tjera. Në vitet të fundit, fatmirësisht, gjërat kanë ndryshuar pozitivisht, mirë po mund të gjejmë ende forma të diskriminimit racial. Mirë po, diskriminimi racor vazhdon pra në këtë region, për shembull në Namibi, ku popullsia me ngjyrë është kufizuar vetëm në rezervate. Popullsi me ngjyrë kryen punë të mundimshme në përmundjera dhe plantacione dhe sot e kësaj dite. Regionin e Afrikës Jugore flitën gjuhët vendore të grupit Bantu si gjuhë vendore, ndërsa si gjuhë europiane flitet portugalisht janë Angol dhe Mozambik, ndërsa anglisht janë në gjitha vendet tjera të regionit Afrikës Jugore. Fetë me të përhapura në regionin Afrikës Jugore, kemi fetë shpirtërore të popullsisë vendosë, fetë animiste shpirtërore dhe pjesa tjetër e popullsisë e cila takon besimit të shkrishterë kryesisht të përhapur nga kolonizatorët europianë. Shifet edhe në fotografi, pra një popullsi, popullsia me ngjyrë duke punuar në një minierë, ndërsa popullsia bardhë si mbikëqyrës e tyre, ndërsa në grafikon paraqitet pra pjesëmarrja e popullsisë në bazë të përkatësive fetare, shifet që të krishterët kanë një pjesëmarrje mjaft të lartë të popullsisë. Afrika Jugore si region, përmendëm edhe më lartë që është regioni më i pasur në kontinent me pasuri natyrore, me minjera. Pasuritë minerale kryesisht shoqëruan edhe me shumë vlefshmëri të agrokulturës, do të thënë të kultura bujqësore që mund të kultivohen. Afrika Jugore është një zonë e pasur me dhe të bakrit, të diamantit, të ngjillit, hekurit, manganit, kromit, nikelit, azbestit, e të tjerë, e të tjerë. Pra, një numër shumë i madh të dzeve. Vreshtat në regionin e Afrikës Jugore kultivohen shpateve malore të Afrikës Jugut, plantacioneve të çajit, shpatet lindore të Zimbabwes, plantazhet e kafes në Angol, plantazhet e pemëve, mollëve, bananëve, ananasit në veri, duhani në Zimbabwe, Misri e Gruri, e kështu me radhë, pra në gjitha regionet e Afrikës Jugore janë specifikuar në prodhimin e kulturave të ndryshme bujqësore. Dhe gjitha këto kanë ndikuar që në një zhvillim ekonomik, por jo shumë të lartë, pasi që pjesa më e madhe e popullsisë vendase ende i vuan diskriminimin racial. Në lartësitë barishtore, këtu mbashtrohen gjethet për mish, ku kemi edhe miliona dele. Shohim edhe nga fotografia për hapjen e pasurive natyrore në regionin e Afrikës të Jugut, por edhe zhvillimin e kulturave të ndryshme bujqësore dhe zhvillimin e blegtërisë në këtë region. Ekonomia e Afrikës Jugore, si ekonomi, si detë, është zhvilluar mjaft lart në sektorin e minerave, që ka shkaktuar në krimin e një strukture specifike socio-ekonomike, një shtet ose një rajon zetaro industrialo agrar, që është një veçori e veçantë e këtij rajoni në raport me rajonet e tjera, ku kapitali huaj ka një rëndësi mjaft të lartë në zhvillimin e përgjithshëm ekonomik, sipas pasurive natyrore që kanë vendet e Afrikës Jugore.
Këto klasifikohen në vende mjaft të pastra, mirë, po këtu kemi një diferencim prap, pasi që janë vende të cilat kanë të ardhur mjaft të ulta në përjashtim të Republikës Jugoafrikane. Pra sot e kësaj dite, pasuri natyrore të këtyre vendeve, shumicën raste vazhdojnë të shfrytëzohen nga të huajt. Mjesa fuqisë punëtore të kualifikuar në region e Afrikës Jugore është një pengesë serioze për zhvillimin e përgjithshëm ekonomik të rajonit, pra këtu në shkolla në alfabetizmit është në nivele mjaft të larta. Kemi luftra civile, kemi një paqëndrueshmëri politike dhe ekonomike, menaxhimi i dobët, korrupsioni, problemet shëndetësore. Në gjitha këto e bën një rajon i cili përkundër pasurive të mëdha natyrore, të cilat i ka, ende nuk po arrin të gjejë fillin e zhvillimit ekonomik dhe të vë ato në shfrytëzim dhe përdorim të popullsisë shumicë të rajonit. Megjithatë, regioni i Afrikës Jugore është një pozitë mirë ekonomike në krahasim më të mirë ekonomik në krahasim me tre rajone tjera afrikane, Afrikën Qendrore, Lindore dhe Sudaneze. Shohim një minier në Afrikën, regionin e Afrikës Jugore dhe anën tjetër kemi një minier tjetër ku nxjerrët ari në forma primitive, do të thënë nga njerëz punëtorë të cilët punojnë ndoshta për çmime shumë të ulta brenda ditës. Dhe këtu kemi shtetet e Afrikës Jugore, kemi Angolën, Botswanën, Komorët, Lesotën, Madagaskarin, Malavin, Mauritius, Mozambikun, Namibin, Seychellet, Republikën Jugafrikane, Swazilandin, Zimbabwen e kështu me radhë, pra gjitha këto shtetet që i përkasin regionit të Afrikës Jugore. Kemi sipërfaqen e këtyre shteteve, numrin e popullsisë dhe kryeqytetet e tyre, të cilat janë në gjithë regionin e Afrikës Jugore, pra. Dhe detyrë shtëpie, kemi tregonin cilat janë pasojat e ligjeve raciste që u aplikuar në gjysmën e parë të shekullit 20 në regionin e Afrikës Jugore. Dhe pyetja e dytë është: analizoni lidhshmëritë në mes të resurseve natyrore dhe strukturës ekonomike në regionin e Afrikës së Jugut. Francesë të dashur, kjo ishte e tëra që kemi përgatitur për sot, deri në takimin tonë të radhës, bashkë, miru pafshë.